Në Macedonin e Veriut, pritet të shpallet zyrtarisht epidemija e kolës së keqe, pasi është shtuar numri fëmijëve dhe të rriturve të prekur nga kjo sëmundje, e cila sulmon sistemin e frimarjes. Peloj që të prindët që vrejnë kolikje, jo specifike, kolikje që zjatë ma shumë, që për cilët edhe me probleme në frimarje, me cianos, të rakitën të mirë, të testohen dhe të zbulohen sa maherë, sepse edhe mjekimi tu është pak ma specifik se sa te raste tjera që kje janë të smundjo e respiratore. Ndryshë nga vendet e tjera të rajonit, nga kolla e keqe dheri më tani nuk është raportuar as një vdekje në Macedonin e Veriut, por po meren masat maksimale parandaluese. Epidemia me kollën e keqe në Macedonin e Veriut i ka detyruar autoritetet shëndetësore që po ashtu të sjeli një vendim me të cilin të gjitha a fëmi të cilet nuk janë të vaksinuar me vaksinë ditë e të mos pranohen në përqerë dhe apokopshte. Dhe për këtë shkak, gjatë ditve në vazhdim do të, të kontrole të repta në përkopshte. Deri më tani në teritor të Majqedoni Veriut janë konfirmuar 24 raste me kolën e keqe, nga të cilat 14 janë në krujë qytet. Autoritetet shëndetsore bëjnë thirje për vaksinim sa më masiv. Do të bëjmë që mos që të rritet numri i fmive të vaksinuar. Ekipet vetëm po bëjnë thirje të personëve që nuk janë vaksinuar Të edhe të prindve të fëmive që të paracitën punktet e vaksinimit. Kujdesi shëndetësor në Shkup kujton se vaksinat të cilat u bëhen fëmijëve nga mosha 0 deri në 7 vjeç janë kyçe për parandalimin e përhapjes së mëtejshme të sëmundjes.